Ashtu si përpiqem sot dhe prej pak pohësht të jem të përgatitem që të jem dhe përfaqësuesi juaj në kuvendin e arshëm të Shqipërisë. Duke qenë një model krejt i ri, i pak rahasueshëm me çdo kënd që ka qenë këtu më parë. Sepse unë jam një profesionist i mirë, dhe si i tillë, zanati më ka mësuar të jem korrekt dhe i përkushtuar. Kështu jam unë. Kështu jam unë dhe do të jem edhe me ju. Sepse si njëri kanë kuptuar se si ka nevojë Elbasani dhe banorët e tij për siguri, punësim dhe shumë nevojat e tjera. Ky qytet, me kaq shumë tradita dhe njerëz të mirë, ka kohë që prodhon kronik të zezë. Tashmë bën vite që lajmet janë të mbushura me ngjarje të rënda nga Elbasani, ashtu si ajo dhe pak ditëve më parë. Situata është dhe më dramatike, kur e sheh që pas këtyre që ndron njerëz me pushtet, njerëz që pretendojnë që drejtojnë qytetin dhe shtetin, por që në fakt vën çdo gjë, madje edhe krimin në shërbim të pasurive që kanë vënë në mënyrë të paligjshme. Ndaj sot jemi këtu për t'ju siguruar se Partia Demokratike dhe qeverisja e saj do t'i largojnë falangat e krimit nga drejtimi i vendit. Ku vendimet i marrim bashkë. Ky është vizioni që i duhet vendit, është mënyra se si do të lëm pas dhe konkretisht një herë e mirë tranzicionin e gjatë 27 vjeçar. Ndaj unë besoj ke Lulzim Basha, ndaj unë besoj ke Republika e Re. Ju ftoj të gjithëve të mbështesim Lulzim Bashën dhe Republikën e Re, të votojmë numrin 6. Fitore!